Ditën e djeshme, Erioni përsëriti edhe një herë premtimet që dy vite më parë, ai dhe shefi i tij premtuan bizneset vogël. Premtime që në këto dy vjet nuk janë mbajtur, por paturpsisht I përsëriten përsëri bizneset vogël në kohë zgjedhjesh. Njësoj si dy vjet më parë, Erioni premtoi bizneset vogël uljen e taksave. Megjithse dy vjet në qeveri, nuk pati asnjë nismë për uljen e taksave të bizneset vogël. Përkundrazi, 97% e bizneseve dhe shqiptarëve patën rritje taksash. A mos vallësh lehtësinë për biznesin rritja e taksës pronës? A mos vallësh lehtësinë për biznesin rritja e sigurimeve shoqërore? Po rritja e tarifës energjisë elektrike mos I ka ndihmuar bizneset këto dy vitet e fundit? Dy vjet më parë qeveria premtoi rilindjen e ekonomisë dhe u zotua se politikat fiskale do të bëheshin në dakordsi me Këshillin Ekonomik. Ndërkohë që deri më tani, dy vite me radhë, në dhjetor të secilit prej viteve që ka qeverisur, rriti taksat pa dëgjuar zërin e askujt, as të bizneseve, por as të opozitës që I erdhi në formë amendamentesh në parlament.